Universiteti i Shkodrës Luiz Guarakuqi ka organizuar këtë njëtë një takim sensibilizues për dëruar gjak, takim u zhvillua në ambjent e bibliotekës shkencore të universitetit. Jam e emocionuar edhe krenare që studentët tonë janë të përkushtum, edhe stafi akademik, edhe mjekët që janë pjesë e këtij aktiviteti sensibilizues, tituluar edhe dhurimi i gjakut akt i solidaritetit njerëzor. Universiteti ka kanë gjithmonë për krah i këtyre kauzave dhe studentët tonë bashkë me stafin e departamentit infermerisë kanë qenë të përkushtuar e tepër të sensibilizuar për dhurimin e gjakut, pasi jemi të gjithë të vetëdijshëm se gjaku shpëton jetë e merret vetëm nga njeriu. Universiteti nuk është vetëm me një drejtim, është me drejtim universal. Një prej elementëve universal që do të qojmë se cilin nga ne, sidomos ne që jemi tek shkencat humane, tek shkencat mjekësore teknike, është dhe akti jashtëzakonisht i mrekullueshëm i dhurimit të gjakut. Prandaj, universiteti si një qelizë funksionale në fushën e edukimit ka dhe mision të tij edukimi e popullatës në lidhje me aktin e dhurimit të gjakut. Irena Qendro, drejtore e Qendrës Kombëtare Transfuzion të Gjakut, thosë se studentët janë dhurues të ardhshëm të gjakut. Kjo iniciativë është shumë e rëndësishme sepse studentët janë dhuruesit e ardhshëm të gjakut. Ne, duke rekrutuar sa më shumë dhurues vullnetar student, ne mendojmë për të sotmen dhe për të ardhmen. Të dhënat e Qendrës së Gjakut tregojnë që studentët janë popullata më e sigurt e dhuruesve të gjakut. Dhe kjo është arsyeja pse ne duam të sensibilizojmë dhe të kemi sa më shumë student si dhurues vullnetar të falas. Përgjigjet e studentëve janë shumë e mirë. Neve për kjo bëjmë fushata sensibilizuese pse kemi nevojë për gjak rregullisht, jo vetëm njëherë, jo vetëm në momenti tragjike. Për shembull, këtu në Shkodër ka qenë një aktiviteti mbasë një aksident, do me thonë, atëre ka qene shumë. Neve përpichemi të bëjnë regulisë, përse asë dishka ka tani në Shqipëria shumë operacione, shumë ka nevoj për gjakë, aksidenti vjen këtë që ka rritur, edhe për kjo kemi nevoj gjithmonë. Takimi zhvillohej për të rritur ndërgjegjësimin e të gjithëve për dhurimin e gjakut.